Çka t'ju them, me siguri keni mbresa gjatë transmetimit të emisionit, pasi jo që është çdo gjë origjinale që transmetohen tani për tani në këtë kohë nga kaqja e 19 e soliterit Kosova nga Mitrovica, po edhe natyrisht rapsodet e bëjnë këtë moment shumë të këndshëm për ju telespektatorë të nderuar. Kështu sot edhe përshëndetje oj qerdhe e kultivimit të folklorit ton, kombëtar nëser ky emision po i mbledh këngët e odave dhe po i thur himnin e traditës sonë shqiptare. Mua ashtu si mblidhen projnët e vendit ton dhe formojnë lumin e madh me emrin Shqipëri etnike. Sot me nderim Susi Sadrin nga Gadimja. Faleminderit për fjalët mëdha. Ne do të vazhdojmë me rrjedhën e emisionit me leximin e disa SMS-ave të cilët kanë do të tentoj disa kanë dërguar disa shikues me përmbajtje kombëtare, po jo atë siç e ka shkruar sikur mësuesi Sadre apo diçka të ngjashme. Edhe një herë apeloj të gjithë rapsodët, pra sidomos të ata rapsodët e vjetër, të cilët kanë kultivuar deri me ditët e sotit pra folklorin, që ja kanë borç këtij dheut, ja kanë borç këtij popullit të Kosovës dhe të Shqipërisë, ku mu tani e shofin edhe televizionin e Mitrovicës, që të vinë në studion e televizionit Mitrovicës dhe të interpretoj këngë folklorike, pra drejt për drejt nga frekuenca 42 UHF e televizionit Mitrovicës. Unë do të jem së bashku me rapsodin folklorike, së bashku me kolegët e mi të dashur, këtu në emitimin dhe transmetimin e këtij programit, natyrisht dhe me Nexhmedin Spajun, të cilët do të tentojmë dhe do të vazhdojmë me kultivimin e këtij emisionit, pra pa ndërprerje absolutisht asnjëherë, çdo të shtunë drejt për drejt nga televizioni Mitrovicës. Vazhdojmë tek SMS-i i radhës. Blerim Telaku nga banja e Malisheves i ka dërguar një urat për rapsodet dhe i uron jetë të gjatë sa male tek Shqipërisë. Kemi bashkimin nga Shqipoli, përshëndet nga zemra, vetëm vazhdojnë se shpirtit patriotik mbahet me muzikë patriotike dhe burimore shqiptare. Faleminderit bashkim, përshëndetje edhe për ty. Haxhinebijin me nipat Albertin dhe Flamur.